Kryetari i Partisë Republikane Serbe Nikola Sandulovic është i vetmi politikan serb i cili ka kërkuar falje për krimet në Kosovë. Sandulovic, kryetari i Partisë Republikane të Serbisë, është i vetmi politikan nga Beogradi i cili ka një qasje krejt të ndryshme nga regjimi aktual i presidentit Aleksandar Vučić, dhe i vetmi politikan në Serbi i cili prej vitesh ka njohur Kosovën si Republikë të Pavarur. Partia e tij ka një bashkëpunim me Partinë Republikane të Kosovës dhe marrëdhënia midis tyre është modeli se si duhet ndërtuar partneriteti dhe ardhmja sipas Sandulovic midis Serbisë dhe Kosovës. Por Sandulovic thotë se pajtimi nuk mund të bëhet pa njohur dhe kërkuar falje për krimet e së kaluarës. Politikani serb ka prezantuar një seri pikpamjes moderne dhe mbi të gjitha pragmatike, se si duhet të duket një vetëm marrëdhëniet midis dy popujve, por edhe marrëdhëniet midis politikanëve nga Serbia dhe Kosova. Në përvetorin e pavarësisë së Kosovës, Nikola Sandulovic mori pjesë në festime dhe shkoi për vizitë. Ai kërkoi falje ndaj popullit shqiptar për krimet serbe të regjimit të kaluar. Sandulovic bëri edhe thirrje të hapur ndaj faktorit ndërkombëtar që të ndryshoi qasja politike dhe diplomatike ndaj Serbisë Aleksandar Vučićit. Ai ka bërë pashtu thirrje edhe për ndjekjen e kriminalëve serb për krimet e luftës në Kosovë.